Por mos harojmë që ne kemi gjykatës të vrarë në kamera. Gjykatës i Vlorës, Kerdilar Konomi, është vrarë dhe ka dhënë shpirt në kamera, i filmuar. Dhe sot e kësaj dite nuk ka autor për atë ngjarje. Që të gjithë din se përse ka ndodhur, që të gjithë din që është për punë pronash në Lales apo Durrës, që të gjithë din se kush janë grupet kriminale që kanë qenë të interesuar edhe në konflikt me të, autor s'kemi. Pra, kjo është dhe punë precedente. Dersa nuk kanë dëshkim, këto gjykatës apo këto prokuror janë të pambrojtur. Tjetër, pse e bëra këtë? Po të vemi të politikanët, kemi rastin Azem Ajdarit, u bë shembull. Pra, kjo shoqëri e di shumë mirë tani që po të vritë një politikan bëhet nami. Ai që do të tentojë të vrasë një politikan, në donemet me 17 breza. Me gjykatësit dhe me prokuror nuk ka ndodhur, me policët nuk ka ndodhur. Është pun precedenti një farë mënyre. Tjetër, ne nuk e dim, dhe nuk dim të flasim konkretisht për ngjarjen, një gjykatës, unë kujtoj një rast, flisja me një biznesmen, dhe më thoshte, më është futur njerë, janë dhe këti, më ka marë, më është futur të prona të një palatë, në ndërton të këtë dionë. Në mënyrë pa drejtë, dhe vërtet ishte futur në mënyrë pa drejtë, e tjetëri, dhe tha vajti dhe i tha gjykatësit ta 100 milion lekë vjetra, këtë dionë, të shka tjetë. Dhe aja dhe ati, tha, gjykatësit tha, kur i hapa çantën dhe i tregova 200, i binde kokësh me grushta. Pra, drejtësia në Shqipëri sot e kësaj dite ka probleme dhe saj. Pra, një gjykatës në Shqipëri nuk ka vetëm problemin se jep një vendim të pa drejtë. Ka dhe problemin se jep një vendim të drejtë, ose e kundërta. Dhe fillojnë problemet dherë të kajot. Dikush mund të humbasi gjithçka, qëfar aji e ka pas synimin e jetës vetë, një biznes. Për një vendim bërësore, më bërë të gjithë qëllimin e të zvetë, gjithë mundimet e të zvetë. Sepse ashtu, ka menduar gjukaci se mori qandë me para. Pra, ne nuk e dim, qoftë ashtu se tonë zotrin që e ka njohur që e ishi pastor, do zoti tjetë ashtu historia, por ne kemi probleme shumë të mëdhaj. Tjetër, ne nga shoqëria jonë dali njerës dhe gudzojnë të i bjen gjukacit, gudzojnë i bjen prokurorit apo policit, sepse krimi në Shqipëri është fuqizuar për shkak të lidhjeve me politikën dhe për shkak të korrupsionit galopant dhe në çdo qeliz, që e thot dhe raporti i Departamentit Shtetit që po të pjesa e korrupsionit. Po, që po marrin në analizë. Pra, krimi është duke fuqizuar për ditë e më tepër për shkak të korrupsionit dhe ndarjes së pushtetit me krimin. Që shkur i thamë mendjes që ne aleancë me djallin për të rrëzuar Berishën. Që në këtë moment ka filluar historia. Këtë dësha të e. E kuptoj.